Si shumë nëna shqiptare, edhe Farie Goxhuli nga Skënderaj përjetoi momente të vështira në vitin 1999. Ëndrrën që djali i saj që t'i dal zot Adheut e kishte për krah, ani pse dinte që përballë kishte një armik të pamëshirshëm. Kështu Farie Goxhuli me lot në sy, i dha bekimin për të nisur në front në luftën për çlirimin e Kosovës. U mërzit ke as hanke, as pike, dhe ke mës më morë më ushtor, së më njëhna. Kër u vrajten për kaz, që ka u bo, dhe ketë një shpije, të shumë vro ton ka njëllë gjithë së shpi. E ju, më vro krejtë familja. Shumë ka posë dëshirë me lëftuje. Asë nëse kumë nëllë. Ja, u djegëm atje nalë, jena koni trullë vjetër, shpijat. I nash dhirë që të shpi pa bo mërmet, pa dyrë, pa dritore, veç zini, u ka. Fryke, reshke, bërë, u qëjke para sa bohe, e shkojke në frantë. Si me shku në dorë, thëmë një dëke. Zëherë, kur po betëshin e po kishin dëshirë me lëftue, nuk pjë dëke keqë. Pjë dëke dhe ranë. Me dolë në shias, me dolë në buras, me dolë veç me mbrojt popullatë. Kure posha të pahongën të papine i nushëm, dhe e shenu në mërën, me mërzit isha. Se kishë qef me lyftu. Me mbrojt atë dhevën e vetë. Netët ishin të gjata, e ditët i numronte se kur dhe të mbaron të gjithë shka, e djalit t'i riktheje shëndosh e mirë, por jo. Një lajm i hidhur i ja rëndoi shpirtin. Ajo njoftua se djali i saj ka rënë dëshmor. Por, pavarësisht dhimbjes, nëna Farie u bë fort e shkoi ta merrte djalin e t'ia fshinte edhe gjakun e derdhur për liri. Erdhen ky vet ke au çu ky gjolla, çu ky gjolli plagosën, ky ndikim pe ty, ke ka thonë se çam jekë. Shumë i teshur nuk. Au çu ky gjolla i merrthesha. Kush ai si thet u ka vrar djali? S'mën thet kërkush. Kërkush s'mën thet. A mo kur janë orë për Shqipnije, në kanë prua ta kishin pasni për djali të unin. Në kanë prua dhe që aty në ora, në tonë kërri ku e nalë, me kam juna. Në në e këtina me të kënijin atë të dëmish. U lagës, oj, në në tha ku kam fajikin. Në në tha ta kam orë zëmeri. Fajikin. Ta ka morë zëmeri, atëherë rakën zëmeri ku nati, si u vra për pora. Tha rakën piskomen thëmija, rakën grot, rakën krejt piskomen, këna kojt. E ku më dollë vojnë dhe i ku më thonë, hajde hina mrena. Që ashtë të mënu thëmin, të mënu me jafru, që ta që i kanë gjollë, thë isha mështë të më prishën. Masa njëna jë nashku me nëgjirë, pe i vërri. Për i vërë, një këjshima reke drosat që ty, dhe ishi s'pëgjojnë asa nak. Dhe ashtë qërë që për i thamë burit, edhe ati zëneli u konë. Këjshri, dhe ashtë mësë më bëndi tragjike, me ditë në una jem, asë në una e merit, se në ne e stra me juve, ka më orë kushkëni me ndjerë fajikin. Për i vërë. Ta ju, dhe ashtë mësë më bëndi tragjike me ditë, edhe për i thamë kësoj kënotës ju ka vro burit, kur të mlypin mu, thuja që i koja që atje, më s'ka lëzë ku jem shku. Jem shku me vlotem, me zënelin, me imerin, edhe kur shukon se di, te e kanë zirë për i vërri aty, ku më nejtë në stanë. Thash edhe që tu dojna me morë me fajkin. Ky jë s'moj që ndroj, s'moj ve, ki me ordhash. Edhe që tu me morë me to, e kanë amor, e kemë pru këtu. Kur jem shku unë, e ku ka lëftuaj në tretin katë atje, e po është gjokun. Edhe rend ka e kanë zhdrypta në shëshnija si e kanë zhdjesh pësht, petre kote. Të lëftu të mbryt për polatën. Gjo ku petre kote shë dhe pësht, ku morë qetë ke me lo, cimin të nuk pëllojke. Ratësishme është si u shku për liri, për pëllin tënë, për që ata ja baj halalë.